Po bulirë si fëmijë, nuk kupton asgjë. Dhe në qofse vendos t'i flasësh për revolucionin, nuk do t'a bërë seriosisht, mund t'a bëjë edhe së vërteti. Populli është si fëmija, ndaj kur i flet për revolucionin, partit janë treguar goxha të zgjuara dhe i flasin së largu. Si të ishin të pasmet e një veline në televizion. Si fëmi që është populli, i pëlqen të shikoj balerinat në televizion. Meshkujt, sepse i pëlqen që t'i ngulin sytë të pasmet e velinave. Femrat, sepse do të pëlqen të që t'i kishin të pasmet e velinave, të cilat i pëlqen ka i shumë meshkujve. Por televizori është një pajisje elektronike dhe ne dim shumë mirë që përveç se në televizor këto të pasme askund tjetër nuk mund të ekzistojnë. Rëndësi kanë nëse janë ato falco. E rëndësishme është që nëse ne ndezim televizorin, kemi një palë bythë të mira për të admiruar. Kështu që nuk ka pikën rëndësishme nëse ekzistojnë apo nuk ekzistojnë. Sa kohë që populli ndez televizorin dhe në transmetim të drejtë për drejtë mund të shohë të pasmet e velinave, do ta bëj gjumin top. Popullit i pëlqen që ti flasësh për revolucionin, por do të kesh kujdes si e prezanton. Prezantoje fiksi të pasmet e velinave, diçka e bukur, por e pamundur. Do të prezantosh tamam si një përradhë. Populli është si fëmia, i pëlqen të luajë. E në lojë ka humbës dhe fitues. Popullit që është si fëmia, sidomos titonit i pëlqen goxha futbolli. Edhe në një lojë e cila jo gjithmonë ta jep mundësinë që ti jesh pjesë e skuadrës apo protagonist i saj. Një pjesë e madhe madje më mirë preferojnë që ta shohin nga ekrani i televizorit. Populli, i cili është si fëmia, e di shumë mirë se jeta është si një lojë futbolli, si finalja e botërorit, ku zakonisht me topin mund të luajnë vetëm dy skuadra apo tre, si në Shqipëri. Dy skuadra zakonisht mund të luajnë futboll. E jo të gjithë mund të jenë pjesë e kënaqësisë së saj. Një pjesë e madhe mjaftohen vetëm me tifozllëkun. Populli është si fëmia. Nëse i merr karamelen, do qaj dhe do revoltohet, ama nëse ti e vë në vitrinë do ta blej më një herë. Ti, si finok që je, do e shesësh me dy fishin e çmimit, kështu për çdo karamele të shitur, një ja shet dhe një tjetër ja vjedh. Nëse ti i fut duar tek xhepat e popullit, ja i dut. Por nëse populli vjen dhe i zbraz xhepat tek ty, atëherë është ligji i tregut, s'ke ç'i bën. Populli është si fëmia, i pëlqen që të blej karamele. I blen, shkon në shtëpi, pihet në një cep dhe si përdor më fare ato. Sa është si fëmia populli, i pëlqen që të blej. Dhe ti si populli, ti si më i madh se populli, je i gatshëm që t'ia shesësh, ti shesësh për çfarëdo lloj nevoje që ka. Populli është i uritur, ti je i gatshëm që ti shesësh një tufë me mbeturina derisa ti plasi barku. Populli ka nevojë për ideale, ti do i shesësh. Populli do i blej, do i marrë, do i çojë në shtëpi, do i hedhë në një cep, pas do i përdori fare. Me kalimin e kohës nuk do besoj më në to dhe kjo është gjë e mirë, se do tregoj që populli do vi përsëri te supermarketi jot për të bler ato karamele. Populli është si fëmia. E do bëj shpesh pyetje. Po gjithmonë mund t'i thuash vërtetën. Për shembull, nëse një ditë fëmia vjen dhe thot se një shoku i tij i ka thënë se në Tiranë siç po ndërtohen ca gjëra të larta prej betoni nga një lloj specie i quajtur mafiozët, atëherë do të thuash popullit se shoku i tij është opozitar dhe opozitarët i hanë fëmijët. Kështu që fëmia jot duhet të ketë kujdes kur shkoj përsëri te shtëpia e shokut. Fëmia i tmerruar sigurisht që do rri gjithë javën brenda, nuk do të dal nga shtëpia dhe një fëmijë i tmerruar është kaq i lehtë për të udhëruar. Më sill shapkat, më laj makinën, më bëj një omlet. Pra nëse do që fëmia të mos largohet, të mos humbas në pyll, duhet i thuash se në pyll atje ka gjëra të frikshme. Ka uqër, ka kriminel, është njeriu i errët, është UFO, fantazma, armiku i padukshmi, njëra tjetra. Sepse një fëmijë i friksuar, siç është edhe populli, po i futet frikën. Është kaq i lehtë urdhërohet. Është gati të sjell shapkat, është gati të bëj omletën, të laj makinën. Se populli është si fëmia. Po i futet frikën, do të bindet me një herë.